Zonja Kodheli, mirë mbroma dhe faleminderit që jeni drejt për drejt në ABC News. Mirë mbroma. Zonja Kodheli, ditën e sotme e që a imunitetit të Berishës në kuvend u vendos vetëm me votat e majorancës në mes të kaosit të krijuar nga foltoria. Ndërsa, nga ana tjetër, Basha me deputetet e tij u duk sikur i bën edhe favorin e fundit Berishës duke bojkotuar këtë seancë, ndryshe nga çfarë ata kishin deklaruar më herët në media, sot ata nuk votuan për heqjen e imunitetit të Berishës, por çfarë modeli politik ka ngritur Basha dhe si e pat ju të gjithë ngjarjen e sotme në kuvend? Jo, them të drejtën, do të kisha dashur më shumë të flisnim për gjithë historikun një vjeçar të politikës shqiptare brenda dhe jashtë vendit, me që jemi eksaktësisht në fund të vitit. Një bilanc i cili do të na lejon të kuptonim se sa kemi përparuar dhe cilat janë ato gjëra që duhen korrigjuar. Mbyllja e jetës politike, pse jo dhe ndikimin e saj në jetën shoqërore të vendit, me një ngjarje si e sotmja, ka sigurisht na jep mësime të tjera. Ne nuk duhet kur dhe nuk do të kishim dashur kur që pamjet nga seancat e fundit parlamentare t'ja ofronim publikut, siç dhe ja kemi ofruar, ashtu t'ja ofronim edhe ndërkombëtarëve. Për fat të keq, kjo ka ndodhur edhe kjo tashti është në fakt domen publik, është një fait accompli, pra është një gjë që e cila ka ndodhur rëndom këto kohët e fundit. Gjithsekush ka marrë vendimet e veta politike, Partia Socialiste ka marrë vendimin e saj politik, i ka shkuar deri në fund të kërkesës gjykatës dhe kjo është bërë në binën e plot, se ne jemi duke bërë gjën e duhur për aq kohë, sa kemi kohë që luftojmë dhe punojmë, që jo vetëm të bëjmë reformën drejtësi, por ta fillojmë dhe ta zgjerojmë atë, edhe me sa duket këto janë konkluzionet që vijnë për shkak të reformës. Vendimarrja politike e grupit të Bashës është një vendimarrje dyre politike. Unë dëgjova gjithë lajmet tuaja të fundit, dëgjova dhe komente të disa personave eksponent të PD-s që nuk, sigurisht nuk janë parlamentarë, por gjithsesi janë njerëz aktiv në politikë. Edhe pa dyshim që deputeti ka dy qëndrime. Ka një qëndrim i cili është një vendimarrje politike që merret në një grup politik dhe ka një qëndrim personal. Gjithsesi, kur këto përputhen, është sigurisht që është një arritje. Unë do të kisha dashur që disa nga kolegët e Partisë Demokratike, të kujt do të grupi qofshin ata, të ishin prezente në seancë, sepse seanca e sotme ishte një seancë me një domethënie përtej simbolike. Pak që ata zgjodhën një rrugë tjetër, është vendimarrje dyre, besoj që ka qenë një vendimarrje politike dhe jo një vendimarrje personale e gjithë secilit. Por se ne kemi qenë krejt të drejtë për drejtë dhe është ditur vendimarrja jonë politike prej kohësh. Por a ishte kjo e sot me një situatë e re në të cilën u ndodh Shqipëria dhe çfarë mund të ndryshojë në rrjedhën politike? Pa tjetër që është një situatë e re, nuk rrjedha politike e Shqipërisë tashmë është vendosur. Shqipëria ka vënë disa piketa në politikën e saj të jashtme. Hapjen e negociatave dhe vazhdimi me hapjen e kapujtëve do tjetë absolutisht kryefjale e politikës jashtme shqiptare, por nga ana tjetër, politika shqiptare duhet të përkujdesen që reformat e nisura të vazhdojnë të mbeten të tilla, të thellohen, të perfekcionohen, dhe në këtë mënyrë ne të mund të tregojmë si vetes dhe të tjerëve që jemi në gjendje ta revolucionarizojmë shoqërinë, ta ti përmirësojmë sistemet, shtyllat e demokracisë, sistemet ligjvënëse dhe ligjzbatuese, sepse vetëm kështu mund të parafojmë shumë çka me Evropën ku duam të aderojmë nesër. Ndaj edhe mësimi që i kemi dhënë vetes, njëkohësisht po dhe të tjerëve, është besoj një, shpresoj një fillim i mirë për të tequar më tej këtë reformë, e cila nuk është absolutisht perfekte, po është më e duhura
gjë që kemi bërë deri më sot në gjithë këto vite e tranzicionit, besoj. Zonja Kodheli, çfarë tregon arrestimi i Berishës, një ish president dhe një ish kryeministër, një njeri që në fakt ka vendosur fatet e këtij vendi dhe çfarë precedenti ka sjell në politikën shqiptare Sali Berisha? Shikoj, ju kapna pyetja juaj diçka shumë interesante. Unë nuk do të kisha dashur kur që fatet e një vendi të varëshin nga fatet e një individi. Ne kemi luftuar shumë që kjo gjë të mos do duhet mos kishte ndodhur, sepse demokracia nuk ka të bëjë me vendimari individuale, siç në fakt janë sistemet totalitare. Kemi luftuar shumë për kultin e individit, pavarësisht se me sa duket e kemi akoma të rënjosur në mentalitetin edhe në ADN-n ton këtë gjë, dhe do të më sa duket do të vazhdojë të jetë të përcakohet tillë, por ndërkohë besomni, do të ishte dashur shumë që vendimarrjet të ishin kolektive, vendimarrja të ishte e bazuar mbi një vendimarrje të një strukture, të një organizmi, të një organizate, të një establishmenti, gjë që shpesh herë rëndom nuk ndodh, nuk ka ndodhur. Thënë kjo, unë nuk do të, si qytetar, nuk do të kisha dashur kur të shikoja dikë në atë pozicion, aq më tepër në atë moshë. Por nga ana tjetër, besomni, gjykatat e përgjegjëse për këto procese, gjykatat të cilat i kemi votuar vetë për të qenë të tilla, ne si politikan, duhet vazhdojnë të bëjnë politikën e tyre. Dhe duhet që njerëzit të fillojnë të besojnë, nuk po them të jenë të bindur, që ligji është, ne jemi të gjithë të barabartë përpara ligjit, dhe ligji është i njëjtë për të gjithë. Kjo është shumë e rëndësishme, sigurisht ka gjithmonë një fillim, ka pastaj edhe një vazhdim, edhe pastaj shtyllat, tullat ngrihen në vashavash dhe ndërtohet e gjithë jeta demokratike mbi një ristrukturim që ka të bëjë sigurisht me çështje demokracisë, ashtu siç ka të bëjë edhe me çështje që varen të drejtësisë, apo siç ka të bëjë me çështje të tjera që janë në fakt bazat e zhvillimit të një shoqërie demokratike. Thënë kjo, vazhdoj të theksoj që Partia Demokratike është një pasuri e vendit. Edhe opozita po ashtu është një pasuri e vendit. Por kjo nuk do të thotë që kush ka gabuar nuk duhet të paguar. Zonja Kodheli, a ndjeni ju sot keqardhje politike për fatin e Berishës? E thash, nuk do të kisha dashur kur të shikoja askënd që është marrë në politikë dhe që ka pasur në dorë fatet e vendit në këtë pozicion. Por besomni, unë si besoj çdo qytetar i ndershëm i këtij vendi, kam shpresuar shumë që do të ishin shumë të pak ata që në lëmin politik do të përfundonin në këtë do ta përfundonin karrierën në këtë formë. Ja që në fakt edhe një person me një simbolik të caktuar siç është zoti Berisha mund të ndodhë edhe në Shqipëri që mund të gjykohet dhe normalisht nuk jam as prokurorës gjykatës, por nëse është gabuar duhet të paguar, kaq e thjeshtë. Kush ka gabuar, duhet të paguar. Qartë. Zonja Kodheli, pavarësisht se Shqipëria ka shënuar hapa të rëndësishëm drejt integrimit europian, me sa duket, penges po bëhet Athina zyrtare me veton për çështjen Beleri. A mendoni ju se qëndrimi i Athinës do të ndryshojë duke u nisur edhe nga fakti se nuk ka gjetur mbështetjen e kancelarit gjerman Olaf Scholz, por gjithashtu edhe vendeve të tjera të Bashkimit Evropian? Shikoni, kur janë vendosur më pari rregullat e Bashkimit Evropian, sigurisht që një ndër rregullat më të spikatura ka qenë problemi i vetos, se një vendit vetëm. Pra, vendimarja duhet ishte kolegjale e gjithë antarve, për ndryshe vendimarja nuk quhej, nuk ekzistonte, nuk kalonte. Sot, edhe vetë Bashkimi Evropian është një dialektik. Neve shumë vite më parë nuk kemi menduar që Britania e madhe dhe në Bashkimi Evropian, ja që sot është një fleta kompli, është një gjë e brekshme. Kështu që mendoj që për shkak të dialektikës dhe për shkak të shumë proceseve të jo vetëm integruese, por dhe të proceseve brenda Bashkimit Evropian, do të ndryshikohet problemi i vënjes së vetos nga vetëm një vend. Sepse
Në gjykimin tim është e pa drejtë që një vend të mund të ketë në dorë fatet e një vendi tjetër, qoftë edhe për një kapriço. Shikoni se çfarë ndodh midis Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. Jemi pothuajse në të njëjtat situata. Një gjë e pa pretenduar kur në 30 vite pretendohet sot nga fqinji i tyre, bullgar. E njëta gjë në gjendet një kasus beli, për gjendet rasti beli, edhe vihet veto. Ndaj dhe nësa jemi gjithë informuar, ka pasur një diskutim të qatë me disë kancelarit Scholz edhe presidentit Macron lidhur me veton. Unë gjykoj që nuk do t'jetë largët dita kur kjo do të rishikohet, por ne nuk do të rrim dhe atje sa të presim që kjo ditë të vi. Neve kemi këtë penges sot që ka emrin çështja Beleri dhe besoj që qëndrimi dhe vendimi besoj që do të marrë qeveria shqiptare, kryeministri Rama në raport me atë që do të zëvendësojë përkohësisht në drejtim të Himarës në pamundësi të marrjes akoma të një gjykimi përfundimtar për Belerin dhe njëkohësisht në vendimarrjen e largimit të Gorës, është një vendim shumë shumë elegant, ku shprehet jo vetëm vullneti politik për të pasur një marrëdhënie tjetër për të ulur tensionet me Greqinë, por ndërkohë dhe një vendim i drejtë politik në respekt të ligjeve të brendshme të shtetit shqiptar dhe të vendimit të gjykatave respektive gjykatës speciale në këtë rast, besoj. Zonja Kudheli, çfarë përfaqësimi ka sot Shqipëria në arenën ndërkombëtare? Shqipëria nuk ka qenë kur kaq protagoniste në arenën ndërkombëtare sa më parë. Shqipëria mund të ketë qenë protagoniste në disa raste, por ka qenë një protagonist pasiv. Shqipëria sot është një protagonist aktiv. Dhe duke pasur parasysh që Shqipëria është një vend relativisht i vogël, mund të them që ka arritur majat e përfaqësimit. Neve kemi qenë pjesë e Këshillit të Sigurimit, sapo e kemi lënë këtë karrige. Njëkohësisht kohë më parë kemi pasur presidentin e SBE-s për herë të parë. Do të rimarim një tjetër president pak vite më vonë. Ndërkohë jemi protagonist në Ballkan, jemi absolutisht të respektuar dhe të dëgjuar në shumë struktura dhe organisme ndërkombëtar, dhe kjo na bën krenar, por nga ana tjetër na mbush me shumë përgjegjësi, sepse vendimarrja jonë në politikën e jashtme afekton në fakt shumë vende, jo vetëm vende që janë rreth nesh, që konfinojnë që me ne, por dhe vende të cilat në një mënyrë ose në një tjetër ndërthuren në historinë tonë edhe kanë punuar përbashkëta me ne. Sot ne jetojmë në ditë vështira, kemi dalë nga 2 vite e pak pandemi, në një kohë që përballemi të paktën relativisht afër rajonit tonë me 2 luftra, siç është ajo në midis kufit në Ukrainë, pra një luftë pa drejtë që Federata Ruse realizon ndaj një vendi totalisht të pavarur dhe siç është Ukraina, dhe situatën e padëshëruar gati në limitet e jashtëzakonshme në kufit midis rripit të Gazës edhe shtetit të Izraelit, apo vetë brenda Gazës. Kështu që thënë kjo, unë gjykoj që duke pasur një vëmendje të shtuar në raport me gjithë situatën ndërkombëtare, duke pasur edhe një qëndrim korrekt edhe fair, ne do të vazhdojmë, do të mundësojmë jo vetëm të vazhdojmë të jemi protagonist aktiv në arenën ndërkombëtare, por do të vazhdojmë të rrisim besimin tek Bashkimi Evropian dhe tek partnerët transstrategjik, se Shqipëria di, mund dhe do të. Qartë. Zonja Kodheli, ju falenderoj që ishit këtë mbrëmje me mua në ora e fundit këtu në ABC News. Faleminderit.